Atere, qëfar djetë më tani nga dosja hetimore? Mo lajësherit është një vajzë. Pikërisht të nga të smimi një vajze, është bërë molë sheri për humbje në jetës 20 vjeqarit Steven Toshkëzi. Kjo është edhe video në fakt ku të regon se pikërisht të Steven Toshkëzi, sa po kishtë mbaruar punën, ishte duke u këthyër drejt banesës. Banesa ati në fakt mm -hmm. nga video që ju jenë duke parë në këto moment është vetëm pak metra më tutje dhe pikërisht personi që ju shikoni në këto video është pikërisht enci maze, është... bëhet fjalë për personi në cili dit e sigurisë rest me burg, ndërsa është pikërish djali që shini në në këto pamje, po ashtu bashkë me Steven Toshkëzin ka i edhe një shokiti. Doja në fakt edhe njëherë videon për të reguar se Steven do dhe nga ana ishte drejtu e si automjetit dhe më pas ka tentuar të largohet në drejtim të shpis, pas i është goditor, a i në fakt ka rënë pandjenja në tokë okay. dhe më pas ka në shënë e ti dhe familjarët të cilët e ka ndërguar drejt të spitalit të tramë Ramos, edhe hun bjetën me snatën e, bijetën, e së martës. Ndërku në fakt se përket referuar dosje setimore, në fakt bëhet me dje se Vajza është nga të smuar nga Arbër Murataj, i cili në fakt bak dit më parë se të ndodhë kjo nxarje, është konfliktuar me 20 vjeqarin të kruga e Elbasanit. Por, lidhur me këtë nxarje, a ju shfar do doja të theksoja është se Enci Maze ishte së bashku me Aksel Hojgjën. Enci Maze ka përbalë grupit e dimorë, është prejur se kishte vetëm pak dit që ishte këtyar nga Holanda, ku edhe studionte dhe nuk ka pasur djeni dhe nuk, në momentin që ka ndodhur në gjarja, nuk e priste një në gjarje të tjil, vetëm pak dit pasi ishte këthyar, shokujti Aksel e kishte vënë në djeni të kësaj situate, Por nga nga tjetër, Lento Theksoets, a i, i kishte thonë për këto konflikt që ishte mes muratajt po ashtu dhe 20 vjeqarit, por ndërko nga, nga nga tjetër, a i është arrestuar vetën pakor pasi ka ndodhën në gjarja. Apo është arrestuar ensi maze? Enci Maze ka deklaruar dine sot se është dërzuar vetë në fakt në policin, dërsa shoku i ti ka është dashur dy ditë pas negociatave në ka po. që kanë bërë edhe policia me familjarët për të vetë dërzuar në polici, i është marrë një dëshmi për aprake, mbetët për të marrë nuk është bardura edhe ende nuk është bardur se që farë ka Jaj, pa. deklaruar, pas i pritë të, të meret edhe njëherë tjetër në pyetje për të bërë të mundur edhe zbardin e plot të kësa njëjarje, pas kemi dy persona të cilët janë përfshirë, ndërko personi kryesor për cilën bëhet me di është pikërish ngacmimi mes Arbor Murataj dhe vajzës e cila në fakt bëhet me dje se është quhej Fiona. E